Me prejardhje nga Shqipëria, talentin e tij për muzikën e zbuloi në Holandë. Jon Tarifa, një emër i njohur në skenën e muzikës ndërkombëtare. Para disa muajsh, ai solli albumin e tij më të ri, i cili përmban edhe 4 bashkëpunime me këngëtarë të huaj. E për më shumë detaje rreth tij, e ndjekim intervistën e Jonit në vazhdim. Përshëndetje. Plan Kosova, programi privé. Unë jam Jon Tarifa dhe kam ardhur në Kosovë bashkë me grupin tim nga Holanda. Në kitare kemi Ashmar Martajn që vjen nga Curaçao. Në trompet kemi Magnus Baugis nga Latvia. Këngëtare kemi marr Nadia Freeman nga Anglia. Dhe kitaristi tjetër është Peter Van Vincent nga Holanda. Pra jemi shumë të kënaqur që të jemi këtu me ju sot. Jon Tarifa është ky emri këngëtarit shqiptar i cili bëri që të dëgjohet kudo në Holand. Me prejardhjen nga Shqipëria në moshë të re, Joni zhvendoset për në Hag të Holandës, ku edhe zbulon një kthesë të re në jetën e tij. Muzika, edhe pse gjithmonë si një hobi, doli të ishte një rrugë mjaft e adhuruar nga ai. Filloi muzikën si shumë të tjerë, formoi një grup këngëtarësh vetëm sa për të filluar hapat e parë në skenë, duke mos e ditur se përpara po i priste një sukses mjaft i madh. Në vitin 2005 ndroi albumin e parë me një grup që kam pasion, që Nuclear Family. Edhe pastaj avash nxorën videoklipe, na doli emri dhe deri në vitin 2011 kur vendosa që të largohesha nga grupi edhe të vazhdoja si solo, artist solo, edhe që atëherë më ka ecur në Hollandë. Por suksesi nuk e tradhtoi edhe në vendimin për një karrierë solo. Muaj më parë, Joni solli në treg edhe albumin e parë në solo, e cila përmban 4 bashkëpunime me artistë të huaj. Kënga e parë që doli që nxora si Jon Tarifa ishte So Right, edhe këtë këngë e shkruajta në ditën që unë u largova nga grupi. Në një ditë, bile isha në bicikletë, mbaj mend, isha në bicikletë rrugës për në studio, edhe më lini një ide, edhe ajo ideja që e refreni i kësaj kënge. Pastaj, kur vajta në studio, e përfundova si këngë. Kënga e dytë që e kënga Focus, dhe Focus ishte një ndjenjë që lindi tek unë në një moment të caktuar kur unë isha duke dyshuar nëse të vazhdoj apo mos vazhdoj muzikën. Ishte një periudhë domethënë pak e stresueshme, edhe si përfundim vendosa që ta vazhdoj. Mjafton të jem focused, edhe domethënë që se çdo lloj problemi që dali rrugës, shmangu të vazhdoj. Next to Me është kënga e cila përveç Holandës prezantoi Jonin edhe në Ballkan. Kjo këngë zuri vend edhe në top listat shqiptare, kështu duke u bërë mjaft e njohur edhe në Shqipëri. E pasi që Joni tashmë njihej si këngëtar, ai kishte vendosur që pas shumë vitesh të rikthehej në vendindje së bashku me bendin e tij. Fillimisht unë desha të vija të vizitoja familjen. Po pastaj thash dale njëherë se ne pastaj do më marr malli për familjen tjetër. I thash, pse mos ta marr familjen e Hollandës dhe familja e Shqipërisë, edhe të marrim një makinë, kështu që blem një makinë, edhe e bëm rrugën me makinë, edhe ndaluam në disa qytete të ndryshme, luajtëm, siç po luajmë tani kështu nëpër rrugë, nëpër njerëzit vinin u habisin, ua, çfarë bën këta, se nuk ishte normale. Edhe vajtëm do me thënë ndaluam në Mini, në Ljubljana, në Belgrad, edhe në Prishtinë dhe nisëm i për në Tiranë. Edhe do me thënë vizita e të vizitoj familjen bashkë me familjen e Hollandës, ishte si me thënë erdhëm për pushime, po një dhe në kohë që të shkuarim këngë të reja, të luanim dhe vizitonim stacione televizore dhe radio për të promovuar dhe albumin. Por ky udhtim i ndihmoi Jonit të gjente frymëzim edhe për shumë projekte të reja, të cilat vetëm sa ka filluar t'i bëj. Sa po kam bërë dy bashkëpunime që janë shumë të bukura,
si projekte. Njëra është me Big Bastën nga Tirana, edhe dyta është me Vesa Lumën, që është nga Kosova. Jon Tarifa, një këngëtar premtues në skenën botërore, shumë shpejt do sjell edhe albumin e radhës. Love your energy, we got chemistry. You so heavenly, I love it when you're next to me. Hard to believe how we match perfectly, 'cause my vision of the future is you and me.